Edhe juglindja e vendit u zhua e mbuluar nga dëbora këtë të shtun. Reshjet më të dendura u regjistruan në njësid administrative Dardhas, Velçane proptisht në bashkinë e Pogradecit. Dëbora ka vështirësuar qarkullimin e mjeteve, kryesisht në fshatrat e thellë të këtyre njësive dhe në zonat e tjera malore të qarkut të Korçës. Reshje ka patur edhe në qafthane e Qafploç dhe për pasoj mjetet qarkulluan me vështirësi në orët e para, por pas ndërhyrjes së firmave kontraktore, situata u normalizua. Policia rrugore apeloi drejtuesit e mjeteve të bëjnë kujdes me shpejtësi në akset nacionale dhe të pajisin me goma dimërore mjetet e tyre. OSHE bëri me dije se deri tani nuk ka patur probleme me furnizimin me energji elektrike. Reshjet e dëborës kanë përfshirë edhe qarkun e Elbasanit, ku në aksin Elbasan-Qafthan, trashësia shkon deri në 10 cm. Megjithatë, qarkullimi i mjeteve nuk është ndërprerë e rruga po mirëmbahet nga firma kontraktuese. Prezencë dëbore ka patur edhe në rrugën Librazhë-Steblev, por mjetet po qarkullojnë pa vështirësi edhe pa zinxhir. Për shkak të kushteve të këqija të motit, ka ndërprerje të energjisë elektrike në Corrik dhe në disa njësi administrative të bashkisë së Elbasanit.